Alo Bomus, da, ni gjør med en sånn ditt full på tall. Jo. Men shpak, ash janë nesëm, dhe ta u të qitë dhe i ti në që i mikopaj, qëta është të janis. Në shabë full, full, qitë të janis video. Me shpak, se qëta është dhe i ta qeli, s'pe dhja u ka e qeli bashmija, një me nët, qëta është të e qeli. Qitë të janis, pala, të krak, të krak. A bu min? A bu min? Shhh, braba të të një jam, pëtëse jina li vejt. Hej! Hej, shu kini këto me Za Gaming. Dhe sot këna bo një video dhe dostin tën e nisin. Dje ma të uvëni. Nisë që shtam. Mirë vë shtë. Qa i ka ban që tash? Allo, një shtë ka qyri veden. Qa po nëse ta qa viva? U gjahe e gjallaj. Za! Vel, vel, të mija. Kama të vitë më këtu heq? Qysh? Të kam atë të vidën? Ja, ja, më shëj refresh, refresh më shëj. Refresh, Allahën. Ja, ja, e qëtë, e qëtë, livën e qëtë atër. I bështë të, të provojë dhe qërë. Qaj, i ka banë që tash? Livën e. Ja, ja, livën e qëtë, o këta qëtë që tash? Jo. Përët? Hina dhe të foqja. Përët që, përësh, përët, a dhe me ta që linkën në Facebook. Që në skype sa vita. Po që është li... hajt! Pre? Bitë mos me na unë ordin e me mikrofone. Ja, ja, mikrofone. Pre, pre i e? Që e qëta është në skype ta që ua? Hajt. Hajt? A o të të bërë? Po t'i fërë kur gjokës më në qatë. Ja, ja, pre, ka dole, ja, adin qysh. A o të ta qitë këtë vine kuqe? Jo, kur do? A o të ta qitë live, kështë përsh live-en, live-en këtë. E ki... A o të i zvedje që tash? Qësh? A o të i zvedje që adin a më të i zvedje kamerën, a o kalun kamera? Qësh pak? Ja, ja, se të i të ju niso ne e qela mu mu një krej. Qëtë video live nuk ka? O, nesë unë e live jam, pasë një alla live jem. Pasë një alla... Përbedi e dhe unë... Po... Gjam, vesh një... Gjam, gamer, s'ko. Gjam, vesh një menë. Qa të focën se ta që, vajte një? Nuk... Shku më da, nuk vëgjë një. Po dhja qa me bo. Ve, gjam, qa të focën se ta që, va? Po? Qa të focën se ta që, va, qële? Më shpre kur gjo këtë në Skype se u ka blëkën ka pak Skype. Nje, s'ko gollë, nga mëse edhe ka pak ina... ...lak me rejat... ...mira që ta shënë rejtë. Nga më, a i të një. Po. I qatë focën YouTube këtë në stacjova që kë e kime shiu këtë këtë... Që që e ka pes? Që, se live i. Jo, ka dalë. Më shpak se dhe ti të vënuva, më fara. Ja, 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 s'o për më më stanin. Hes më sëngët, ka dhe ka dojë. Ku kina bëll, kështë të qëtë më suma në atë, hej, zohi, onde, hej. Kama, a, o, të i, bo, mirë. Ne ka bën që tashtë, që përgjën? Ja, ja, në ngëtoj, jam përvisht i pëtë presë për me më po, që isham t'i lu. Po, që avesh një minut në falë. Ja, ja, esë më stani, në esë më stani, shuk, në vjen pakec, po, i kem probleme teknike. Në falë në shuk. E dhe ma praj se... Na kuptuin edhe... Live! Po! Na kuptuin edhe kë, edhe këta na kuptuin. Vesh nej se dhjam se... Vesh pak se ta këshire... Po pak po blokon... Aj që miro! I sa kam rjetin e nga kun këta dhjam se anka e din hec! A i të mpo? A i të mpo që... Na i! Qysh? A i qëtash me zëntërna, po po! Po po me ta me këtë hapë dullu... Po! Po kë është pak i përzinë, zdi a i ka eshe. Nuk o bashkë i njejti që shro, kësherë, pak ma i shkuet o e i ko të fasane më ndryshe. Veq, po, mirë. Hajde, veq pak, a dhe me po që shenë rejqe, pret. Se që tash ty të vjen vidje të më thonë, e nesë vjen vidje pak ma dhe, nuk vjen të më thonë fill direkt, a peden. Po. Se e vanën ka pak YouTube, a dhe me thonë, nuk e di atë. Po që tash e shenë.
Haide de-am ca ne șaua și pe aici pe eu plac, pe eu plac chite. Deci pac mă scătea n-ai fail, mă. Po că ca pac să căit, do mă thau, căit, fac nga kime, kam rieten. Ka dole. Mă sta ne i mire, dra. Jo, mă, po ty pese se kam kryt atë, se... O puna se a căit shpisa në për telefon, në për telefon, në për... O, o dzau, në pianoli këtu, në telefon që më ka të qyrë të pianoli këtë zonin se pak ma për masu, ma qatë për shkole, da? Hec më stani, hec më stani, na e taj që s'ka për gëmë. Se ja të kalëzila se YouTube-a na vëna pak, YouTube-a vaj që kësë pëlla për i fut. Ja, që kësë pëlla që kë le gjejnë dhe të këka. Jeve të anëgjës. Hajde të ta, shkoni këtë bëllë like, share, subscribe. Hajde këtë, ja me mësna... Mësna të rathëni, ej. Që që këj bodhë, që këj fëdë. Ja, ja, më qële që ato. Ja, ja, vish pak, përët, vish pak, një minët, au ka e qëtë live mirë, përët, se sa ka e shëtë live, përët. Së ta shina në live. Ja, që ta shumë mirë. Mirë, mirë. Që ta shumë akë fjatë në shkullë se o puna se dishtë ta mja bërë statë rjetit për nej, se që të bodhën për alon. Përët, klasik, klasik. Të jo ta shpu fat ja prejke. Kërë, te apu që zi pak, këmëtore. Ka pak përko probleme në Skype, po s'ko dërë, ta? S'ko gale, pe pak, e para her se për na fullëm, do me thonë, e para her se për fullëm live me këtë dustin tënë, në gësht, këtë shukën tënë, e nisen, e para her se për lujna, të i fullë edhe në Skype, do me thonë se kena pravu set, po set do me thonë pe pravujna, edhe nëse kena pak lag, hotri mës na jetë, vesh pak, me lo pak këse, Zia më i mja për shtohë dhe më thokë këtë që zekë ina. Ondi, vish pak, ondi rigjaj për ta përmën e emrin edhe shko bën e like fëlla. Ondi, ku është ondi, ondi ku i kua, se s'pa më i mi po dhe më thonë. Unë e përkëqyrë këtu që apo të shkruhe një në të vejta ondi, rigjaj edhe shko bën e like edhe ta përmën e emrin. Të fëllë më edhe. Vish pak ta bojnë a pak si këtë që zekë se... Pa të qa do me thoko që ze... Oj, këne pare mërë e pimeje! E për... Aj, ze... Aj, a ty... Dejën të e këqyrë vedën, amo... Ska gojle! Ska gojle, për tani... Nuk edhe një me kon... A unë besen... Se nuk e kam atë problem... Edhe një me kon... Për nejze do me thonë... Kjo është... Kuq bën e kjerën? Kuq, kuq e puna? Mu në thoko ka me qëtë pak për... Sko, ja, dhe më thonë e qëtë ka, më ka dalë e qëtë. YouTube-a dhe më thonë e për cilë më ka dalë. Ne ju nga drita për funit tani a bojnë atë kuqe, ja për shtotëm si me kërë. Vesh pak red, dhe më thonë set këllë. Ja bojnë ku e kim red, që kuqe, ja për shtotëm me kërë. Dës, dhe më të dyës, më në mja qëllëm duke të për. Që ja qëllë a dejërën, flop. Ta më qëllit që të dhejët. A më në me a qëllit dhe tjetën që më në në driver. Që kjo? Lo, ka ta që mu ka bloku që ta shtu kanë qëtë kur gjose. Veshim që... Pa, pa, rejte, rejte ko shumë kina... Shumë probleme me rejtë. Vesh nga më, se se janë zina dhe gjomi për poa. Nga më, vesh më shaj i kse, ka një e refreshim shen. A i të po këtë mëcat. E pa s'ke shkrua, me shkrua. Ja, me nisi, bravo, i pozitë. Ja, dhe s'ka. Ja, veç pak ti mshuina kire që është të feks edhe ke kire u reparu, pret. Ja, qëta është kire në kam lësë, ku t'ja me kësia, me lan... Pret. Aja, a i të po, qëta është që kësia, ka shku në kështë në komend. Drenica, hej, dza, hej. Ku, Drenica, po, bravo. Hem për në like, Drenica, më stanin të se për komente unë e këqyre, është më stanin. Êtë më stanin, për nga, dhe më thonë, hajtë që le fërë... Ja, shtinë, jo kam haqet, shtash. A, nga më këto online për dhe. Nga, këse, a i të njënës? Po. Këse, hajtë që tani fullëm dhe shka këta kryna vedjen, fullëm dhe shka privat, fullit tani edhe të kalëzaj dhe shka. U kry. Vesh pak, dhe me thonë, shumë... Vesh një minut gja, a moj me shkune, vesh një minut. Hesh më stani, nesh lesh më stani, hajtë se të presën, hajtë se që të sila me këtë kirën që shtë. Hesh më stani. Dhe kina ka pak lak, për nej se... Shnesh.
Kufalloge, bre. Ka pak po këtësitet, po. Që e stasë këtë? Da, që e u këtëva. Pa paci të të njëmë, se kështë e këshështë të zëpota pak falloge, a edhe? Po, po, të e mirë. Trejën të e këqyra më kërkosh në këka e bën. Ska për gollin, nejse. Djem, lojka edhe mos me bo shëqnia jon. Dhe me thon, shuk, do mon shuk të tënë se i kina të në këqyr. Edhe ne dhe me thon i kina një këse, se nashta janë të në këqyr për dhe nuk kanë edhe YouTube. Po, edhe nuk mëni me bo live. Në dhe me thon dhe nuk ma qëtë se janë të i këqyr, dhe me thon, nuk ma lejen se janë të i këqyr. Dhe me thonë s'pëti që me ta kalzu nuk më lejoj, edhe nësë mundet a i bëra kjo të më këshyë për nuk mundet me më kalzu se o t'i bona i sanë. Po, hejo gja! Fel. U blokuj shtash kejt fëtë ja, o më këtën ka shku në sekundat. Je, ja, në gëmë, të vishim që ka një RFR, se blokuhet ka një edhe mu po më blokuhet, që e qëta shumë mirë, qëta shumë t'i përnu ndërët ma këfjallë, që e qëta shumë ma mirë. Që jam të këshyë të jam të pëcijet asë s'pon mëj, edhe me pëcijet edhe së statement, edhe ato, edhe këto. Hajde ta bëj. Pa, pa, që e për bajsë për gjumë, për njështë ta presa o ti të video mirë, për? Pa, pa, që ta shumë mirë. Për të shtikoj pak ma për poa, që e që ta shumë mirë. Ta shumë mirë. Në me thonë, që pak se kina pak gretë probleme me rjetë, për nejë që për kina qef live me qi. Shko derë, pak në është ta kohë dhe lakë, për? Nejë, se në me thonë, pe e dina që ako defekt, në me ho rjetë e ko defekt, se djena ka punu mirë, po sërët kina pak të lose se edhe se dhe kam rritën shumë të nga kun. Hajde për kësej, na i pja koj më nënën. Hajde. Hajde. Pa, pa, që e shme sta një jim, tashik. Përstojnë për ju të berat. Hajde, për ju të berat. Që tash i në dikën në pak, se tash ti ta qenë ma, ta qetë ma vend. Që tash jam dikën 300 në, rej. So? 300 në, që tash jam 307, 310 në të pruze jam. Ka dalë se hallo u kje gjujtë e ja, me ja, te se qe, që ta është janë 318 nërë, që ta është më i vapësht. Gjithë që të pësht ka pak u dvi kam lakë, se qa shpicia mu dhe ku me dit asë për zesurës, pa mundet për më rrisë, që kësa i va? Juhu! Ja mu shumë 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 për mas. Ja, që ta është, që ta është ka ta që. Ua, kejt, vish pak se kejt me gëthove, kejt nga që. 300, i ka shkënur. Që ta është 318 jam. Herën dhe dyta që është? Ja, ja, që ta është, të vetën se i ka e këshyve te, për që të përsh po ta pak lakë, se dishka për zesu e shpejtë më njike, nejse. Po ki lakë pak shtë bërë. Pa, nejse, do më thonë për edina se rrijet i ko pak, që e për edhe këton, kësimin kërë e kom po katastrofë. A, shumë. Ska gojde, nejse. A e ki po të... Ta shtun që kjo dreni që a gja a luim këto pas online. Vish pak një minë, se s'pa më vish pak për veç ta shkuj se set s'mujna, për veç... Veç pa ku e kam. Që kjo me kije qet... Dhe me thonë që kjo është e kije qa se ta shabëshe, po mbjen edhe komentet mi këthy edhe ato, edhe t'i lu edhe ato qa unke. Për komentet e se të një këthej e dhënë? Po, ti dhët me ta dhënë këto, për se ta të thash fullëm këtë ta kry, që të vedje. Këtë ta kry vedjen, tani ti dhënë këtë dhënat e mija krejt, ti dhënë, vish adin tani? Për Facebook me a këthy këtu a qështë? Një tu ube tani, një tu, ajse tani t'kallëzaj, nga majse t'kallëzaj tani, kej. E që më përkën tani? Ti shpjegaj atë kej, dhe shpak? Se dhe shka më ka këqit me qëton, me qëton, me shpak? Dha veq edhe një ka shikon. Ska gojle, që atë përjes kanë fajse edhe pi dhe më thua dhe i dhënuhen pak se rrjeti po na u ka këqit dhe më thua për. Nej, se djam s'kim qa me bo, nëse ju pëqen që shtu mirë, nëse si ju pëqen, apec, apec. Së të tjetër! Apec, apec, dhe më tho shuk jesëm. Edhe nëse ju kam shuk të ju e këshyë, nej, se hotri më zhjetë edhe që ju këmë kalëzu. Edhe live ju këmë kalëzu se rjetin e këna fucking. A i të një? Po, mu më bjen shtu adin da game kës TV e këta. Kur hi me shkru vo këto adin live chat, jes, adin me shkru. Pa që ashtu e kam edhe në e qejtë, në zmë stani. Po, shto, unë e përshë kur për të shkru në dikosh. Êshtë, po adin të që është smalizojnë kur. E tash, ata nuk po ma përmeni neve në kur pja përmeni, unë e dikuj në vete, a. Aj,
Vezi, pe, pe dia me lu gëtë oa me i pak që ato drive San Francisco pak me lu, që apo futin e zla? Jen, pa nuk po di se pak po kam lakë e bën qëtë. Po, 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 s'ko gojle, ajë se s'ko problem, ajë se tani gëm, ajë të ni. Po, po. Gëm, në vishë ta për i gëtë pauzë. Gëm, të të qëmbu, ajë të po vedjen. Po. Dhe me thonë, ta shë edhe mësme po bashke i të mirë, e ta shke vedjo YouTube-ja e shtena per, dhe me thonë. E len video, na pe den. Po po. E ta s'pë dija me i pak me lu drive San Francisco, a qka me bo, e s'pë di. Se gëto dhe shi po e kom lu t'eko. Kina i bëndim se... Qish? Bëdhëm, mere, a mundesh me bo me shifër? Po? Tjerën e golfit, adin golf që lujnë. Golf? Adin që është luja golf, s'pë di. Pa pa, pe dijën e që e pe që t'ke. Tjerën... Kjerën e golfit, që nësoj, edhe me shkun më në qëllijat. O, a, që ta sa në vesh një minuta kështë, a, moj, golf, da me thot, kua golfit. Vekim. E me morë që ati e shkon shumë fart, a? Vesh një minuta kështë, me oj, kom pas më valon, kure më rëne me qatë kërë. Pe e dion e pe që fështë e ki lovë, një minut. Vesh ta kështë me cilën kërë, o është i lëvë, qaj. Që kështë vështë të që Po kam probleme që bëmë vejan për se është kaj. Vesh pak. Ta këshirë për dion e shpeme në që ta mështë ta këshirë e do më thonë. I kina që ta fërë një kasë për shtë spi për i kësë pa lidhje. Ku e kam që ato? I të më notë e gullë. Të notën ma shumë ti ta bojnë shqip, këta ship game e game kës TV. Pa, pa, e di, e di. Live streama. Pa, pa. Po jo, ma po t'i bënu se kam problem, po nej se set Dhe mo për tërë të anja bore sa t'ri dhe se na kish pënu ma mirë Po? O, që po mu që shtë tërë, ka i pa me ndyre Se kam shumë, shumë do me thonë, kam edhe nga kem Po nej se set edhe mës mu bo mirë Vesa mës me nashku hëq O, që ro shkujt Ja, nuk po për kesh Shumë yeah, për kesh Ja, për set dhe me po për set dhe mu është hajt Vesh tani nej se Do me thonë për nejse të e bojnë a hënez ma mirë Besej se nejse ka me ko ma Sëper se ka me do me thonë dhe rijet e në kam nejse të edhe ma të shlirë Se sëd e kam kejt me televizor Me kejt sëd Jet Sëd sëd i kam kejt do me thonë Kejt sënë të lirët a i kam me televizor Me kompjetera me laptop a i Po t'kall të zëj drejt Hina një tonel që t'a shejt Ja shumë la ka shejtë Ka gollet dhe më stani i najt Po, ti vën spëdi, nuk përdi qa me thonë së puna, duha që jam hinë të në LA, kështë gjërë. Shumë shumë dhe shka... Mune veç të shkode. Veç pak ta këshirë, ja, o t'i shku shumë lakë. Ja, në ko lakë, pak... Ja, që e për cilë, e për cilë, dhe që vetë, se jam të e për cilë, së las jam të lu një ahes, për... Që ta shirë, që ta shë lakë s'kanë. Ka pak ko, ja, ka pak ko, se o puna rrëti, së në dje... Dje kom lu për rrëti, o kom... Ma i mirë dhe mos këmë posa dhe nga këmë, për nejse. Djam nëse në isan, nëse si ju pëlqan, mëse këshë e një heqë. Dhe me thonë, me ditëru nuk e kene, me qatë e kena. Se nejse se dhe mos këto përshën e kena pak mirë për, dhe shka rriti. Qo është po i mirë, fërti mirë, a mos... Nejse, nejse, ajtë s'ka problem. Do me thonë me lu me bo vedje, me lu kështu me qitë vedjen do me thonë atë nga kështë dollë ma mirë Po nga se të patën që me me dollë pak live Po nuk e kom pritë do me thonë së qëqe, që i dollën dytë Nuk e kena pritë se kom me nga dollë rriti që shtë i preshtë Po kësëre atë këna cinë të në banëm Vesh pak ta kështë thonë i vinë rritë që thonë Pra me shta që kjo së të fëtë nuk nga shkrepë, a dhe në Pak e rriti të për nesë dhe pojnë ama të fota? Po, po, nesë dhe nesë dhe kësë net edhe plus kam e shku edhe të rriti i kam dhe pun i gram Nuk o shumë lakë që nash vish ka pak? Ja, ja, ka pak ko për O puna se o shumë rriti nga kum pete Livja shumë, shumë o I kum kalëzu edhe në video tira se Kum pos me shku me bo dhe ankejës dhe të rriti për Nesë Eh? Për fesit e të ngu jam Spëdijam, shpëll fëzët të njën, spëdijam me i me lu një, një drive, spëdij Ja, adin qa po qëre
merë ti qatë u qëtash, në shumë në shatë kjerë në gullë. Gullë, se më përë gjithë ta këshu apo makrajt, një minë. Më është me gjithë mirë. Ja, ja, u puna se putu me gjithë me eksim e mozu me gjithë, vetë. O që këtë lakë shumë hangë, a u pëf, kuku bre. Ta kësha më në rotë qëtë rjetën e epkës, bre. Një minë, në përdi me cilën kërë, o shë kë golf. Bre, të ka spap, dhe me thonë, jë. Jë. Bre. Ta shë jina të super kas klasik kupes. Të kupes nuk mundet me kaj, mund të ka sa aj hec. E di bëse është aj një është këse e kam në haj gore e kam qatë kërë. Apo të me gjumë? Ja, jo. Jo. Kam emocione. E është pak për një jë. Trucks jë. Pa nuk të me more lionin, po shkoder. Ne, se në është të njiste. Dhe i sa është aj njiste në shkull? Na me një kloshin, asë disho e kajtin. A, ja se di, ja për atë është taj vallohen, ja për atë vishëm. Dhe nësa jene dhe një nësot, dhe në dhe asot. A mas dita për atë dite jene? Dhe në dëmëvejt, pishtot dhe në dëmëvejt. E, mirë, herët këtë këtë. Ja, nuk me bëna na, vidi kështë e bëna vidi në kanë gjosht. Po po, a më herët e këtë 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 nuk të këtë në mas dite. A delë ti një zërë heq? Pa i dolem, pa i dolem. A të mas një dhe s'pullëm. Po, po, e që më stani, dhe më thonë ish pa ku e kam. E ve ku më vlo, ku më qaj... Qaj, qysh... Po, golf, pet, ku më s'pedi, pret. Shume, shume, a që esëm duke të gjitha. Po, vallaj, pret, s'pedi a që kek... Një minet, o që bëm vish to, se bëm dhe ja. Po, që e gjitha, pasha një Allah e gjitha. A që u pak ma përmë. Ma, e që më stani, ma në fën gjitët, keri, golfit, mas 10 uve. Kiri legendar. Kiri legendar, du me blej, nashta e blej edhe në njën si PNM, du me blej. Du me blej njën PNM, tani me dollë mushetit, qik një fushkësëvës mushetit. Mi i bdo, stop. Qa për den? Pa, qysh? Qa thët për du me blej që është një tani? Pa, pa tham du me blej si këtë gulfet, që se? Se e blej mërë është të ngëto. A të i për i me? Pa, nga e më prej që e këto mujna për shambëll vish pak. Po më rekshë të PNM, po zdi ku ka me blejkë se? Sa kështë bleja? Po, Allah, njo e kësha blejkë. I sport, ja. E kësha bo kështë dhe me thonë. Dë mozë kësh për dy vejt, avi shtë dhe me thot gërfit që ja kësha lau këtë. Të gërfit ja kësha hi atë, këtë është sanë ishte pali dhe ja kësha hi e krejt, Allah, hi leve qirëm. Dhe shka që të apret. Spat. Pa është ti hype në gëllë, qëta është të one veçajte. Pa, se o puna se me që të rjetë pa sa ne Allah se s'ka me shku nejës dhe kam pun dhe i nepka. Ma, shka dhe që më si rrët, a shka dhe që më si rrët. Ja, dhe që këtë më shesh nejës të rrëtë në televizor. Ja, shikon e për luj, ra, e rej. Do me thonë është. Ja, që të bo nuk. E për vin edhe policia e kajtë nejës, e dhe të vim asë ma njën. E tha më vlomë. Ma mirë nërë policia, edhe kur dhëmë policia, nështë ta vjenë edhe naj kamerman edhe e për... Sa gejmë... E ta majtë e djemë... A përshë se për juve edhe gjinja një rejhe. Përveç për me posë live streamin kejtë në regull. Se kejna qëta është lak, përshë e ka pak më vedi se lak kejna për... Në më thonë për qëta lak në njës e ka me vërë dikon. Bo, a më qëre? Unë e badim para vidës me dzojn. Po nuk të bojnë anë a videon për like, as për subscribe, as për share-a, e din edhe gjojnë. Ba, ba, ja që është tonës, ja është gjojnë o mulli, a ja kuptuhet. Ja, nuk po që me juve dhe. A ja kuptuhet, anë edhe kom vëllë edhe më shumë herët me këto punë. Se na e vishin atë e bodë, me dhonë si ma shifit tënë, pe shifit tënë, do me thonë nuk ina, ty e bodë e shka se me fitu ose na i se nëse me më formë, a thonë heq e heq. Se formë dhe me hosë së më vyjnë qa që një vujë së jamë, dhe më nukëm në vitët formë apë e ku e dzonë. E, dha? Vesh pak. Apo ti laktin ljuj vetë? Ja, dhe me thonë pak po kam dhe mosë që kësë sistemi ma më nëne, dhe në nga këna mu kështu nuk kam dhe ja, kështu jetë. Ja, lak në gëto, nuk kam kërë njëtë. Ku është dhe, nëse dhe në ishe... Ja, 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 ja,
kompeteren e kam dëbë, do me tha kompeteren ku du në njën, ku të kanë qef, ku të kanë qef vetët ja vindit në njën banis, mu e kompeteren që faqë që kompetere, ata se besej se nëse e kam po ose e kanë qasi kompeteren e vetë me allo shtepizën tem. Do me tha, kjo shtepizë, mi au kalzu performon, sa të popetej vish njëse dëne, nëjse në vidje, ja u shku i dhonat, ja shkuj dhonat pushe dhe ja këshën e sa okej, okay, cëra me mërje, sa e ko grafiken, sa e ko... Përcis... E, sa e ko grafiken? Dhe më grafiken e kem 4 gig. Pa, pas këtë një, 8 gig ja. Ram e mërje, për shtash du me po 16, 16 gig ram. Për që, për kualitet, nuk po muj me bo ma shumë se 360. Dhe me thon, gëm. Ata se dhe vidi kohëtën dhe me thon, e kohë në vida për të vidi që atë me numra ja kom haru se fat nuk ja këshire procesurin e kohë 2 kse 3.6 më zga bufësha 3.4 që të se dhe më nuk ja këshire dhe më thonë kërë kina blejve që kom për nejste ja u qes dhe më thonë për funi shtepizës dhe më për funi Facebookit e shetë një e shetë një procesurin dhe më këtë fuqin e kompeterit ose e kam nëse unë ka e këshire në i shërk nëse zbesa në i sa mundet më në banes shlir kina me hi me këshir, kej kine me po dhe vetë që shon. Edhe nëj vedja se bërë. Edhe nëj vedja se bosh këtë me mua se nëse dujnë. O da. Fel, fel. Që dy herve që edhe një minut falë ma së mbërë. Hajt, hajt, ja, ja, shlije të hajt, e të më stani, vishë këvishë më kallë zëmë pëllë më së fulli me vetë vetën, apë e Hes më stani, i shka është lisë edhe qëta që so ka më banë që a i kërë e ta që e ku ku nënë. Që jo ma i në të isë në mje se që shko qitë të një apë Dza, po minë! Pa, pa, të që që to janë beli të jutë. A i të njëtë? Po. Po më duke to s'po në lejka me shtime në rejtës. Kjerë në? Po, bre. Për që fejtë e këtë... Vëtë pak, fejtë e këtë vani tjetë, një minët. Të cilë e këtë vani, për? Ku kem për spesh për të vantës, hajtë shkujnë atë që këtë këshirë ma përna lejan me tjonerot këtë BMW-në BMW-në Ja nejse, nejse këna e bo dhe shka dhe ma interesant këna mi bo dhe sanë dhe reparime ka mi bo nejse e tash në më thot dejnë dë, a i të njënës? Po Dejnë dhe se dejnë kota e kom posë punën, për ta që kam dejnë dhe e kom bërë, dhe më thotë e dimret e kom shkëtu. Po më tani e dejtë vëni jë dejtë bërë mazë edhe jë me bërë vedjen, dhe më thotë i në rejtë të sene. Tani shkaj edhe dejtë e rije të kam punë dejtë e fka. E tani i në rejtë mirë dhe kom e dishkohë, dishka kom e kone iste ma interesant. Se set e kina bërë këto vesh hajtë, nej, se dhe më thotë, kina posë lagë i kina dhe probleme Dhe me thonë se edhe të kallë i falëzua se edhe këjtë rritën e kam të nga kumë. Se, dhe me thonë, kërë njëtë, ta me matë nga kumë se kom posë, kërë njëtë, kërë. Se, këjtë, ja, se, me televizë, këjtë i kam të lëpë, këjtë me telefona, me, këjtë, edhe bashkë i agjetën edhe se, dhe në thirë, dhe me thonë,
Sat ljoftet. Sat ljoftet, në thie bas në qëtë ku. Pa nejse, s'ka gojle. Pak la kejna, dhe më thonë. La kejna se... Ka kanë t'ju shkru, t'ju e këqyt veden. Nëse dojnë veç dhe të shkrujnë pak edhe ja për me në mellin, a po që? Nëmal. Nëmal, për nejë se dhe me thoa kina me ka dhe ma pa lag, kina me i thoa dhe sa në shëm ma mje. Nëse dhe kina po veç dhe me pravu dhe me thoa dhe me shkrujnë dhe me thoa me këtë dustin tën e pravënëm dhe me thoa nëse ju ka pëlqy dhe me thoa dhe qëtë me lag nëse ju ka pëlqy mos harane. E dini jo ma mirë me buka një subscribe ose shohë nëse ju dëni, nëse s'dëni apet, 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 në shqip. Ja nuk o kam len me hi, a unë besin se so ka len, nuk o kam len me shtik o me t'ju një rohë. Aj. So, në adesh ka me hive me lu subscribe s'po di, pak me lu, s'po di. Kërru. Kërru. Pak s'pe. Ua t'u se kina me, flnejt. Vesh pak. A dhe me po më një tërën. Vesh pak se e kum qit më një të dëshë kam qëtë ashtë. Pre. Aj. Vesh një minut, e i kum qëtë ashtë pejt. E që si ton video në tam hejt, jam. A, unë halon gëtë o, jëm. Na, e që gëtë o në kina. E? Pa. Qeshta, dhe s'ku, pe mjë. Fel, fel, se të t'nja, fel. Se s'pe dita. Po, më ma qëtë, më përma sa më më ty më ka furi direkt, apo? Po, po. Në më thonë vetjen e ka mirë, ka mirë ose për, hej djem, mirë është. Në më thonë e kam fotografinë e navit për madhë për. Në më thonë edhe lujna që tash i kum hjek për ekrone, dhe më thonë që tash e kam monitor dësh. Për, a o të të qitë këtë në këto për. Në e sër, shok të prit në këna me bo një vetë dhe bashkë me dohin. Në ashtë atë me një shok të unë në Lian. E ko e mi në mo, ato nuk këna me bo live, këna me bo kështu, a mo këna me qit njësër. Njëste, njëste këna me bote shka ma interesant janë. Dhe se, dhe me thonë, në që kja, dhe me thonë që ta shi banë në dikon gjësirë e ti lupë, nëse si ju ka pëlqyë, në ajsen, mështë të jetë hotre. A i të po që ta shë kompjetirën? Ty po të që? Që e sta është dhejtë fillet, pak i rjetit pas. E më ka shok këtë po që në kam vitirit, që shok jo. Në më një tyre njësa që feshe. E ta dhe me thonë, është një minut. Kërë e kam drive e San Francisco, që të dikën në folder e kam. Pak. O, shok kam e gjumë i që ta është kuk. E zgotëm edhe një edhe pak të anaj. Ja, ja, po. Ja, mos të anin. Po mos e kina me shku nejse, i kina... Kina shumë... Kina nejse, pun, kina... Na shkej, na shkej, na shkej... Ma shumë... Qish? E kështë më zgotë dhe ma shumë. Po, po, ja, me zgotë e shumë zgotë një qenë ma, i dy... Ja, në video tjera kina me zgotë e nëzë. Ne 4 rrë, nuk kina me pështu. Ja 4, ja 5 rrë. Nuk dihet. Nuk i dihet. Hajde ta pa vëna drive San Francisco, veç pak të këshira po kam vlog. Vlog, s'ko shumë pak ko, amo... Ja, yeah, ko, ko, ja që ta dhe me thonë janë të përci vlog pak kam, po... Nejse... Ja që ta shtë vlog nuk ko, po e që ta shtë vlog nuk kem ju. Se shumë madhin, dhe me thonë këta se e din, se janë me YouTube o me këzisen e din vetë, e di për çka mundet me nëndryllë kje, veç dhe vëta ata se e ka një tuben, mujnë me dit, qëfa defekte e ka mune që tash. Nëse dikës se ka një tuben, mundet me dit në ashtë apo, nuk mundet me dit basak se, se dhe me tha që se stejnë një një ka e shene, veç pak a ka në lak që tash, që tash pak laki, për dhe lak ko pak për, dhe mu po më këtë qitë dhe me thonë një tuba, po ma qetan edhe mu, pak ma më ro pak për, hajde që po hina pak. Kërë kam të all displayed about the game të kapturës, yes. Në post lag shumë. Ja, ja, s'ka gojle, pak e në post, për djemë hotri mës t'jo jetë. Që bet fesnike, pëse po përkdoj të një ato se rjeti i kesh. Edhe, e... Kërë kam edhe... E kam... Dhe me thonë... A jam halo ligët, po.
Haide, pe in apart am și litașul display. Display turn, cu ecam drive San Francisco. Fesnic muda. Papa, scuite, e pos. Так, ю, кое кам драйвер Сан-Франциско чита. Стас Марчели, а не дотрачен я, не лиуи, фичи-чи-чи. Ош. Чуш? Я же пак са Марчели кит. Адо, пак лаг, по-скоро. Па-пам. Не, я читал, что дам атон... Меш пак, читал, что лаг скопа. Та дейт Марчели кит лиуи, не. Не, драйвер. Ир, чуш тэхнес. Apo sodi, sa sodi ju cilke lune, ta qia e kam monitor nashmi se mui me post, se ma qe dhe më thon lune ma të vegel, vis ta qia e kam monitor nashmi. Dhe mo qe ma të vegel, e di ta se kam ma qit ma të vegel, qita shkina minej qkej, ishta pejke dhe më thon program lune zdi shka. Dhe ta se njëse e kam, njëse e kam, a i të ni? Po. Dhe shdo më thon shdo lune, i kam dhe më thon këtë, të diqme të kallëzë okej të video dhe dhe në kualitetë i kam shumë dhe me thonë i kam së diqme të shpigu i kam shumë dhe me thonë gjdo cilë lajtë ujë e ko ato të vejtë në one tash e kam dhe me thonë dhe një u nëriq me video me kejtë e shumë dhe me thonë të elosh e kam vish nej se dhe me thonë këtë se nga po që këtë lujën që kam i kak ma rrugën pa pa që e që tash kina me nëjtë që tash kina me qitë so kejtë monitores kina me qitë tash. Ja, kina me qitë të okejt monitore, ja, ja, ka me kopë me kompjeta, me kejt o mi gjupë. Se bravo, nuk mëj mu me dërru këtësa, nuk mëj. Vesh pak, hajde hina që tash kina me nëjtë të okejt monitore, që. Njëm vesh përët një pak, keni pak, dorem, vesh ta lejzim kamerën, se qëtash kamerën e shumë apo, kamera o shumë, ku e kam vedja. Nëjse sëtë e këna bo dhe pak kajgore. Po, pak sëtë e këna pos pak gaden, pak do vazhën në që qëta shdullë në kamirë. Për, dhe refresha. Pesh pak hitza. Amun forës me lujt, amun është forës me lujt e kam. E kam vëlla për, për sëtë se besëj se edhe pak përri edhe me gjithë. Pa, për më shkujnë komejnët e të me thonë. Po më shkujnë komendë dhe po më thujnë a do me lu e kam një value në si me logota e më thatën a do me lu që ato e që ato peset djem në vjen kezë o dojnë se e kishëm lu me gjithë dëshirë me gjithë shifit kishëm me lujtë po për pak lagë më shok e ka pak lagë ka ota se anë e që qëta shlivja ma i që 5 vejta të për cilë që tash 5 vejta nga këshyren. Nej, se që... Trap muzik remix, e zdi qkoda. Që tash që tash e në park drive San Francisco, nëse ka lujt dikush këtë luj, dhe më thonë, o, nëse ka lujt dikush, dhe më thonë, pe i fillime, nëse ja ka kuptu dikush lujnës, qëllimin e lujnës, dhe më thonë, o, shumë e fuet, dhe në kina i kina dhe kire, dhe më thonë, kire i kina, kështu në ma kina pëshëmbë, Audi, Ben, dhe, e kina dhe kirët në rune se i ko vetë lujnë, nuk i kina dhe me thonë si i do lujnë a shumë. A i të një, më përbë fërë fërë që të një, më fërë. Po, këtu në Skype pak po ko s'pët një për të njërë. Po ko me di dhe me thonë, s'pët i ko me di që a me të vërë aki i rrë dhe këtë loshe të probleme rrë. Që që ta shemë u rani për Jaguar të tërë. Dhe ta kështë ju më di dhe streamin a jam. Pse s'pët qëtë video. Se li vestimi për këqitër allo e më për mire kim i dërët e nesa jalo kërë? Këtu këtu më salim ajt nese drive ja që kërë që kërë ja ja që ishë pak dhe pas në dhe zonin lejz ja që kjo luj që kjo kjo pa ta pas mund pëllim kjo pa ta pas blej shumë shumë nuk ka pas pëllqy po thasht najkojnë po ka kisi pëllqena mu për vejti shumë mon luj kjo pa ta pas luj nësa i të një
po. Visht janë ullë i zonin, da me thonë se jam, i atë një t'ju një, po jam të t'mija dhe këtë liujnë. Pet janë ullë i kësoj liujnë e zonin. Pa. Visht janë ullë i pak ma të uve. Esh pak, ajde një. Pa, edhe te pe kje rjetin e të bu, s'kaj, po s'ko darë. S'ko, po, e lajtë, da me thonë rjetë. Ajde një nësë tash. Po, po. E, ko e vada pas lujtë që t'liujnë e paren her, jam konë në internet kofe. Alo, pa e bi këtë qëtëpizë. Edhe tani, i pa ta pasova ati në kompjetirët se adin sonë vyjnë e krej, tani ka thosë se adin dëshme fosë pa kompjetirën e frua. Dhe tani, peq ati e va ta pas blejta me thonë. Peq ati... Po, ka pos pak! E tani i thash, dhe me thonë, a ki dhe mon shtepizën e soj të ujnës në shite, tani me ka bo për, tani e pa ta pas blej. Këtë shtepizën. Peq pak gjase... E kum pëna literfoni, vish një minut. He, qes më stani, nes më stani, se gjithë të më kimo, e ta ma njësi dhe i gjitha në bajdre. E ta kështë jatër njës live stream i mje, së pa më i me dhe nërru. Like e ki. O, e që qakam, shkanë qështë në lag, o që shu s'fu s'naj. Që vish njës? Po po e më katë një veç disa njës. Ja, më stani, se vish kështë e këshirë këtë najtë po ma qëtë se testi e me s'hall dhe me thonë se s'o ka mundet. Vizë së të refajzen të video ma në mena të streamin. O da! Vajbës. Vishë pak një mene. Faj faj. Hej, o be s'o ka një t'i shmir atë nolim një herë të të më thirë ti mua petë më dukët. Haj që për? Ha? Haj që për nolim e ta qaj. Haj që më thirë ma petë që shumë. Hez më s'panin. Gjem vish një minut se normal me këtë shukën tun e nisëm se pas ka diçka. Së po në sofa nga ba në rejet e. Hajde nes. Po që ju s'ku qaj kejtë rejet e të natë. Hajde nes kave. Nesa, ajde një shtash, ajde një. Shtash mirë, gjabë është fërë. Ndëket se dhe mu mirë. Ishtë pak. Ta ma që atë kejën e ta baj një fa projekti. O shumë, do me thonë, së vëdi, ta është kështë e kaluj që driver, o shumë, luj, shumë. Do me thonë, së vëdi që me ta kaldo, shumë, luj e kombinumë, në do me thonë se kë njëri, ajde një nesë. Po, po. Që kë njëri, si jam anë i të i lu, kjo është në këm. E da me thonë për shambo, zëtash, a i ka e këshirë vedjarë? O, e ki njerën pa usë, se i e kon të impirë mu. Po, po, hejtë më stanin, zëtash e shirë, zëtash jam nuk di që shto. Da me thonë, kje gëtoja sabit, a kje lëjnë sabit. Da me thonë, i kokirët e, nësë i kokirët e vejta, da me thonë, dhe nuk ja kumë shtio në me mërë s'ka, pete. O, i kokirët vetë. Vetë i kokirët, që kjo në shumë e mirë. Edhe kë njërë është në kërëm të një nësë edhe ta të shumë kërë cëllin ka du me me më, cëllin. Dhe me thonë cëllin kanë qefë, që ta shë mërë një audi që është asë mëse edhe në audi a është. Se njërën për kërët. Se kërë në të mund të një... Dhe pa, edhe audi në kërë që në kërëm. Edhe nësë edhe dhe me thonë kej kërët dhe me thonë këtu kërët që janë që në luja dhe egzistujnë për në me apë, edhe. Dhe me thonë dhe ma e kire pa e, mena këtu e kej kire që i kemi, kemi për shambull Audi, kena për shambull, dhe më thot dhja qëtash jam qështash e kemi Audi, Akozën kena për shambull, Dojgje, kena Chevrolet, kena Mitsubishi, Nissana, shumë dhe më thot kire, se janë edhe në kështofte në mes, në jetë reale se i kemi apetin. A bëm shërë autobus? Që autobus, ishtë ta këshira me i me gjithë një ofet, Audi që ra Audi atë më resof shumë. Audi a full. Pa që t'ja shtinja. Pet një autobus, ja se më duke që kjo është autobus që kjo. Pet një që kjo kamion të kjo. Që autobus? Që e mërë autobusin? Që që t'asht i t'vjen u për i qatë e kjo ka nës. Këtë me? A t'vit marë? Hajde, të bërë. Hajde, del që atë. Del që t'marë, hajde se valojnë që feja janë pasha zyme. A që da i kërë për dvejt tonin personal shtu? Ja, s'niva da një fëllnës. Dhe ma i kina i kërë tonin personal. Kështu, o, valojnë, e di se i ko, po qysh jam me, nuk e di. Më jë dhe me blej, po nuk e di ato qysh duhet, e di se i ko.
Ama atë do të mja këshu që të të Dhe më thoa ku më lu Kej dhe më thoa me misiune me kej Ja ku më kryja qatë pasht dhe qatë sene Ku më Dhe më se ku më këshu Se kështu normal se i ki Dhe më kejrën të anë personal E ku një kse ko Që një ka personal tina për Me shpa ku është E ku një kse ko të nes E ku një kërë Dhe më në gjithë sa vetë e ko Dhe më në gjithë që i të imna Me shpa ku Hajde atë Atë të qa hype në autobus dhe Pa pa që ta se se dula për autobusit Që ta ka të gjithë kirën e ti personal Se harru pa krejt Një minut Se Së më shkej menja se kone me kë kërë personalit dhe jitën Që e kërë personalit ti Vesh pa ku me Së më me gjithë Që e kërë Që e Që e se dhe ishat ma që e të mundu E që e më zanin që e hype Dhe më thodhe me sianëm dhe këtë për të mena qitë me kujna Oshte e kujna një me sian shpejt Për? Ashtë duja më në misiona? Po po që e një më shumë të kjo, amo këtë kire në vetë e ko shumë qatë E ko një fakse, nuk e di që po që ka nga dojgje Dojgje qenjgje, amo shumë keri furët no Të mojnë që taj po personal të vejtë në kë i lujnët Pa që ju në qëtë misian e kryna, ma se më këka kote I tuat pa i më shumë ashtina, ka Valla ku më që u gjipën për pjetë Amo, të nësa i të ni? Po po Që ke lujnë për shembol, me luj thash edhe ti O shumë interesant, se edhin Dhe qysh nuk mund ishme këtë kërën qysh po minë në tive shkajt, a peden Po shkan ka dole si për në me shkan, a peden Po Shkan ka dole dhe mërë, si në realitet do të e kanë bo A më shumë shumë interesant dhe qëtë dre O, dre Po shumë kërën e një dhe pashka A për shetë që ta, shpi ta këshirë që shumë të qitë për Dverë Mhm Që ta është ma mirë, pa ja, rjeti, që shte ku po ka qitë, atëm, adin që Om tra nej, om tra nej Pa nej se? Ja, unë ma shumë për qyri telefonin që po fulli me ty Ja, ja, s'ka problem, a që ta një video në e këshirë, mund është nëse ta me këshirë E këshirë video në këtë, adin këtë domo, këtë aqet YouTube, ose Këtë mundëshe E këshirë dhe me ta mund është me këshirë reprizën E lujnës Ua që, a me imi hinë meskë, jela pa hinë është e rrë A mo drev shumë shkën qëtë Drev që ke luj Ja për drev të vesh nësës Të mo nësës mund është mi gro Që shumë shumë Dë qysh për Të mo se në isha dhe grafiken janë në isha kësë i luj Nëse kom pos pak nalë Për ka të të me shku Qikni Ja ku e bolla pas lumë për anë asan Fërve Mishioni qësh është Qysh? Mishioni qësh është Nuk e di asë në pasak Nuk e di se mu ma si dhe Në këtë kirën e ti ku hypa, se kena dhe nitër më nga milon, që edhe nitër është ta që jam t'i dhe O, nuk e di asë në pas takë dhe mo që akome bo Se këtë mision e t'ja ku më kry, ta është me këshirëm që përna fetë të që këtë mision Po që, pa e pa e prej kina, fetë fetë Pe kryna dhe qëtë mision, për rrina dhe pak me kërë dhe penohë dhe ma për Pa, pa, ja, no, ma se kena mu që në njës të rejrat Arë, që shështë puna për Ja, për dhe shkavallon që për ata Nësë jam një djemë Po kena më qërë njështë e hejërat Njësë jam shkërë do në jam fund Në tash Në shtotë sa vojë dhëtë me kohë qëllët Ej Në vëtë të gjithë janë ishë shkollës Po normal E tash tek se Dhe dhe thohë qërë kena ma shumë Dhe dhe thohë me lukë kena qërë ma shumë Po ta dhe vojë dhëtë me në besua Dhe të nga besu se kina me flejt Edhe nuk në famejt edhe shumë me flejt Edhe nesër Krik me miljojt mirë Ja, nesër, nesër kina me po të sene ma interesant Më dhe këtë, nesë Qa? Që kë misioni se jam të lu që tashtë e kë ka kë misioni i fundet Ua që e lu në hinë, jaj Që shë përdu? E lujën e Alen, a shëkua emnin kë e lujën e, a shëkua emnin? E i të ni? Po, po, a po e rjen gjuhu me Po s'dija Me njësën e pas ka shkru Për, për Janë në Skype nuk e di, a shpër, kontakt Vete, thuj, a jenë Skype A jenë Skype, Alen A e ko Alen, a që shëko? Alen Alen, ajë që s'ka gali se sëmë dënë nda gëma Nejse Se jam shtres dje e të më këshirë E lem po E shkua gabe pa nejse Kuma, shkua, e lem, kuma Shkua sës
Pas ashtu breshra ke këm. Po breshra të kuptua që dom. Qa? A jem ski dhe. A jem skaj pëthuj. Kina bënë nëjse e bojna vetën bas. E po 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 që pek shio. Hajde ma shpej kumë. Pe pak që jo pe më sky pe kua që kjo e liu në kua është një minutë sëmpe. A për më shë ti mu? Qysh? A për më shë ka shku në liu një vëllaj në shtratë jam. Aha, okej. Që kjo e një sabona, bojna vedja në bashkë në shtratë jam, aha, okej. Shnësh, nëjse i tham. E, unë jam të e në sabona. O, pune me tyk, okej. Ose adi që s'ka shte lidzu me jam e me vëmendje. Ajde i polujna, nej se djem se njës kjo e liuni dhe mos pa më i ka. Ta vazhdojna misionin. A nive te e lien, te e nes, abita. Po. Që kjo misionin se jam të luka o kjo misionin i fundit i qësaj lujde. Da? Po, valoj, mos përdi ku më hallu dhe qka me boha i pa më ndyre, ku kë? Po duke ty, aty në... Dje se... Vesh për një minut. Djerë nëse shku një komendit e di nëse së mëj mja o posë jam të i luaj. Ja këqyri janë, veç shkëru në të. Okej, veç mundet me... E një si mundet mi këshirë dhe me thot tani nëse mëj mja u këthi, ka mja u këthi. Mës ja u një. Vë pa e bo një drëf se loa dhe se jam të kuj me si janë nuk e lo bëka. Se zama po mdjek me bo një drëf. I për edhe vëzë dy shikime. Qysh? Vëzë dy shikime këta. A, ta shkuj me flenj pisat. Pa, një shikim one. Një shikim one, dy. Je të kalëzua se babaki janë të i këshirë, po nuk jau qatë. Po. Në më kalëzua... Gënë, apete liu një ko... A dhe në ko YouTube edhe mundet me na po. A dhe përshamu ta është në i shekë i ju e të se jam i mundet. A më përshamu nuk mundet me na po. Po. Ai mundet kështu me na po, po nuk na qëtë njëve, do me thonë, sot e na këshirë. A këshirë, po. E liu një ka thët, ak, po, veç, e këshirë. A u minë? Po, po, dhe të një, dhe të një. Ka thët, po, po, dhe të shkirë. A më shumë, loj, e pështu, asë po dhja që ka me po, ku më hagëll. E pas e frizit loj. Po, po, kjo është e kynë, pa që ta qeqë tash për ma qëtë loading, që. Qeqë tash, për nuk e di që ka me po se ku më haru. Se këto më mate, ku e ku më posë, ku më pjetë. E qysë, dha, o. Ja, qysh? Po, gora më vejt e gjithë. Po, po, që për këshirë ma për me i me gjithë. Që ka me po nëse së mujna për e nolëm shnesh. Po, më ne që le pojnë adhe një, bash me gjohë, nisë në fjaunin. Po, ma, re. Kejtë bashkë. Zata me ma shvite shpullim diqka që dhe, a? Pa, pa, ish me stani. Ish pak që s'po di që ka me bo, vlo. Prep. E gjëna i ka këqyr vetën a ju, tre kaman komend. Zat? Pa, e fesit dhe të një, a fel të fisht tua i në qipa qatë. A ke post me bo një vidë edhe me lionën? Nuk e di këna post me bo. Nuk e di qa ka ndërët. E di se s'ka mujt dhe shka se skoj për nuk i ka pas punu bashmir për nejse. Nuk i ka punu dhe shka skoj dhe s'ka ka punu mirë. Qe që tash e nësi roshin fije, që tash o mirë. E di se ka me njek, një njëri ka me njek. Qe këto me gjep ka me njek. Valon, haloj, ka kësile shikmejte ona. Pa pa, halo, halo, ja që ta është dele dhe atje, që ta është më rëthë kun kejt gjipa atej, 3 gjipa mu kam bo, 4 gjipa. Kejt kimi një këtë ja kam një këtë? Ja, nuk e di pas ta, kum haru, ta është nuk e di, nuk vesh të rajnë, që ta është i 5 gjipë, kënde meja. A edhe këshirë, nuk e di pas ta, kum haru, ta është, a mu mduket që kanë me më një. Gjot? Të fejtë që dhe të një, më fejtë. E që ka puna, që ka boti 200 shikime. Këta të YouTube sa të tjepin pora me shenë. Po, do me thonë, ta është një nesë do puna se
nëse du me bo kështë, ku guso gjipin e dhe më honë, nëse du me bo për pore kështë, a vëdër, me bo me pore, do të me qenë një YouTube, dhe më thonë dikë shpisjoshti do të me maqejt se dhe më thonë, vishtë vishtë apë e ke pauze dhe fulli për a i teni po dhe më thonë tash, nëse du me bo pore, a vëdër, kështë nëse du me bo pore dhe me maqejt dikësh e rethekun aaa, gjallë gjipa. Aha, që e se ma shkujtja edhe kë ma bon e tha të rëthekun edhe në mund të të ma qejti kësh pe i sjoshtit në i kësh në i gjamani se në Kosovë kështë nuk e kena të liju në heq po vish nej se që këtë lak pak o të më shku neva për nej se aj ta kuj në rëqit me si janë djam edhe mu se jetë hotri se sot e këna bon i pak në a ta pa ka shkur të rëthekun po po ja s'ka fajlë në me hum rëthekun vë lak. Ajde, se qëta është t'i kalëzhin ase i na t'fush Kosovës. T'i kalëzhin ase i na ma t'fuatit në bud. Për qëfa t'fuatit më re? Ej! Qëta është më bua një njëzit gjipat të m'hojn. M'hojn pa pjek. Pa pjek. T'm'hojn këtë kirin. T'm'hojn. Djo qëta është, ja, më stani. Njësë s'mujn me mëzo, sa të gjipa i kanë. Jollë që këtë mahen. Jësë e këta nuk bëmë mahi. Ja, ti e ke matë shpejt. Ja, normal, unë e kam kësi all time e. Që ata direkte mu, posh një Allah këshire. U, që pe pak, jes. U, që të rruke. Aha, ja, që tash këtë ishesh, këta qëtë këtë vidjen që tash. Pe pak e ka mahen, a dy gjipa, që mahin i pipe mosit. Shumë duhe tram këka. Ja, kështë dhe me thonë me kry me si ujna, o, shumë pashe një Allah shumë dhe me thonë. A kështë dhe me thonë dhe pe qef mu e mirë. A më kështë me lu. Kështu me krypi shumë se tashin atë krypi me si janë që tash o shumë luje qatë shumë. Për mund ka pëllqy e tash për tjetë nuk e di. Ja po. Ja dhe dhe më thoke lujnë o dollë 2019. Nëse se dhe nëjko është 2019 në drive e San Francisco se i kohë dhe e nisë. I kohë dhe më thoke kohë të tjera për i kohë matë vjetë. I kohë shumë matë vjetë a më dhe ato nuk i kohë të këshia. I kema dhe më thoke drive të rej ishin e kemë. A më shumë a janë pak me e vjetër a më tash të ojë në raqitë matë rej. Në tash për këshia ma dhe me raqitë mo. Në i luj ma të rej, dhe më thot drajtë dhe më nga qitë mu në i luj ma të rej. Da. Për fër njëse. Më është me morë ti me blina i mafia të tre. Mafin të re me blej kështu apë thuvu lënin. Po. Po do të me blej, do të me blej. E këshyra dhe më thot djerë. Në kompeteri i këshyra nuk ishin edhe shtrej, nuk ka bëj. Dhe të kër është dikon. Dhe di so ke që ke mafi të rej, që ke dikon në 30 euro, nuk e di pasa ku ka me bli, edhe ato ka me bli. Ja i kiti ato është këta Ship Gaming e sa i kanë vish për weekend. Po, ja ato edhe ato ka me bli, kësme dhe no, po o puna se mëse si jam mirë edhe shumë me kompjeter dhe me luj, no. Kejt ashtë, dhe më thoa kejt kina me i vo. Vesh ku me dit në i luj në son, vesh ku me dit qka realitet se kejt luj në ma të mirët kena mi vo, kena mi shti edhe kena me lu me juve kejt bashk. Se këtë më thonë vesh gëto pes nuk luhet gjithë, diqysh. Ja. Diku po që i kompos dhe më thonë kejt band të fëtë shqipa të i kompos kejt për i kum shly, kejt në kompeter i kompos, kejt, për i kum shly se nuk e kum dit që ka me qitë këtë kanal. Ka posë lakë shumë. Sko gojde, nej, se t'jam, na vjen këtë. S'kejn qa me bo. Kësë është një fjallë, një fjallë i ujtë për pëllurë, vish në është me kose në rejqët. Kejt bo. Një, o komo, vish në e bona pak më ndryshe. Sko gojde. Sko gojde, jo në e bona kështë, vish në është me kose e në rejqëm edhe logën, edhe rejëtën, kejt kina mi në rejtë. Se ta zojni që shko një rej ata dhe... Kejt, nejse kena mi shku në zyre tepkës, në fush Kosovë, kena mi rej, kena mi shkuq, po t'ma bojnë pse në rej e kam i thovë vise në kishu i rritin e dhe. E dhe i një këshim në nërët të këndoj me zojnë... Bë, të i rej tonë, do me thonë, kejtve kam i thonë, se... Për vish rjetin dhe me thon, vish për hotit rjetin dhe me thon, hotit live streamit për dustat e me, kam i dollë në fjollë se kina me t'pe nesmit ko me ko rjeti maj, nese s'ko me ko nesmit rjeti maj mirë, ka me mshel kejt, qenilin ka me mshel, se dhe me thon nuk mëj mor, se s'kam qef,
Ja, det ska han säga att någon ett hat i mig i låget. Så kom låda som är det vid det tira. Det är nästa låg på kvalitet. Jag kom pass sni på okej ett lag kom på oss. Och när de säger att det är ett lag i kom på okej. De har det projektet att systemen. Kitt systemen är kompletterat kajt och på en regel på. Kom hit och vidjet direkt på Youtube på livet. Stream gjett kom på problemet. Gjett, gjett, gjett. Hitt sig kopp dig, hitt. Ja. Förfäset ett nian, väl. Vi bjön också strejt. Me mor vish një valas, vish në vëmtone, djen shtrajnë atë. Ja, ja, nuk ka puna për atë, ollën. Dhe kom e ditë sa me kushtu, nuk ka puna për qëta du me shku nejës, dhe du me besidu me ta. Dhe bë tho, nëse mujnë me do vajlesin, nëse mujnë me ma do vajlesin, dhe me tho vajlesin, dhe me thonë për shpik shtu, dhe në për telefon e ekse, edhe dhe me thonë vajles, vish me kom për tehon e nejës, dhe kam i po, vish për shtepiz, dhe me thonë. Se e kam, vish për shtepis të amen, da më to ka me prun vajlesin. Edhe tani, nëse ban ma mirë, ka me pagu edhe ditë e fesh ma shtajt, vish për me napëllu ma mirë. Qim? Kër feset e të një jam? Vish për grimërët. Se e kam edhe zonën e ki zhume t'i kejret e janë, edhe kje zhume t'i kejret, kejt jam t'i për më pështirë. Të plerem, bajer, ose vish... Vesh të minë. Pa flerën, bajra lijo, qa o kjo luj mëre. Për zinë, dishka? Qa o kjo luj mëre, qa... Qa për duket. Qa shtë o. Qa për duket? Ne. Ose poj qka li poti, ti kisha i për shumë plo ka rren, ka njëm, ka njëm. Ti flerën, ti të akuj? Ja, nuk e diko shumë flerën, të zvaki e kam shëk, vesh. Dove që është të? Flerem në falë që të morëm në gojë, shko do. Ja, ja, Florinde me neve. Jo, po, do me thonë, dove u bua për den e me rejtërin. O, zët, gjithë me s'janë, mas 10 ureve ka me kry. Maso? Mas 10 ureve. Live stream 10 ure kine me podi e me i para me deni këtë sanë. Pi meje. Dhe të u live stream. Pa u nol, 24 ure. Da, pëse thu live stream? Pëse live stream i të i në qësoj në që jam t'i bo. Po. Dhe më tho dhe të ure, 24 ure kina mi bo kejt t'i lukon të kejt kina mi... E, ju ka shkru në lënë lume bashkë qatë, të dza. A, ajde, e të vish pak të këshirë se s'pa mëj. Mi pohë se komente, po. Pari dhuj, masi o kam... O ka shkru në liur në pësme që në Skype në pak. Për jeze, ko më kom e dit zërë on flejt. On sh flejt nuk mundë, da me thonë u shtrepe me flejt nej, se e lian t'a besuim. Lëq kënejste, nëse ki qaf... Nëse ki qaf nejste, mujna me bon, nëse s'ki qaf, më stanin. E dhe Lioni, o? Ani gaj, e bona një video, tret. Nëse dhe për dhe tret ishti jështi juve treve në Skype. Në mod dëve se dhe nëse janë tre. Po? Nëse ki qef e ljen, më stanin, qëti në ngrëp. Se kom pos me bo një video dhe me ton, po nuk i në mujt. Se ka pos dhe shka defekt me... Ka pos dhe... Qysh? Përmen në emri në mes, adin më boni mu, e ljën ljëve. E ljëve, qish mja të menë zëspedi, cëllë në emën? Mu më boni, adin këtë të shkohet më boni e nes, përmen në emri, adin mu, ati mja përmen në emri. Ane, dhe që, qish e pa të emën zëpja haraj, e ljën, ha? E ljën ljëve. E ljën ljëve, duhe Steven Ingusht. Ma i fortin në venë. Ma i fortin në fushgën sëvë në kejtë Prishtinën. Të shëndes e ljen. Në kejtë Prishtinën. Kejtë. Të shëndes e ljen nga zema, dësë të tunë. Edhe sët, e ljënë në zatej, tha, me ma të fusha, ku deshë në me lu me tëtë. E zatej, tha sotë. Mëni më odhë me na po, edhe të lu me tëtë. Ku dëne, ku t'keni qaf, djam.
24 ore, dhe me thot pej 2 vanejnë, mëni me nëndzonë, në fush. Pa jo bashk, bëna bashk për shdo dit ju. Jo bashk për shdo dit ju, vesh, mëni, mënet, baba ki mënet mjë adhra, si nuk ju dhja. Mëni, baloni, është një dojnë, i gotë është, i bukur është. E bërë, ka që të qështë, qështë jam qështë, i njejti jam. I njejti jam, sa nuk dalaj. Vesh mundet me të te ishat mujnë pak me dalu, s'fyra raj se te ishat i nëjsh dhe dhe jam. O dalu në kom ma i të me zirë. Po me thot jam. Vesh fatë mos më shtini me bon, se pre taj. Fatë shumë sana se pre taj. Po nëse dane nuk ja prishi qefin, bojna dhe fatë. Mos janë i nësh. Qka dëni, qka t'lepni, bra, jes më s'jauni. Vesh më s'm lepni pizza. A, pizza, a, dzoj e ko shpitin e mire dhe pizza. Ja, pe pizza, ko dëni, vesh nëse dini në event se i bojmë pizzat e mira, shkujmë, hojmë, më s'jaunin. Vesh, o, goti që një orë, këm t'i bo live stream. Po, jes më s'tanin, ja. Në t'ka ullëzua që këm e s'jan ko gjatë akuma me. So, shumë më s'jan i pështel. Ja, po. I shola vese hupe thuj se o ta ma nda hupe fil ka me nol. Ua mu kalla ja e honga qit me zhen ka me hupe. Na shka se no ja me hupe se e kam 8 sekunda pe me nzoma thom. E hupa. Ajde atin qit pe pavina dhe nja shpej. Nese mëj me kuj, nese s'mëj shnesh. Mase ja nesem. E net nese s'mun e shte mujna me nol. Ja, ja, mustanin. Ja, nëse s'mun është me nejt. Ose nejt san. Esh pa e djemë se. Ja, nëse s'mun është ish mustanin lëqë. E pranuj, no. E ne, dhe ma thon. Esh pak, si shta është pak lak, kam. Si ta zëmë të këshirë dhe vetjen, ish pak. Ka pak lak e, po thash, data transportën një tool, ba. Shumë probleme. Kemi dhe këtu një skype më ka qitë shajnë e carët. Po, a me ndyre t'i këtë sen. Po. Za? Po e t'fajzit një. E, nesër, qa, këto. A kina i kamer t'i? Qish kamer? Kamer, bësham unë kështu kuje që i bënë vetët. Ua, unë e kamer në gam, unë e kamer, unë është e mirë, po ne, da me thon këtë, qish të di këtë. Po, me nga vëdhe në thonë se ma qëtë ma paqë nuk ja kom prej kalo. Vesh ja kom lokë kështu të me thonë që ishe ko këj sistemi. Se në mëjme bërë që tash në full HD me më qitë. Full HD me më qitë. Ose bëzhau me bërë dhe nëjë vidë. Një vesh me gamer me bërë nëjë vidë më ndrysë. Po, ma re. Nëjë muna me bërë mi ju ka uzu djemë që ish muni me shkaku. Ju ka uzej. Që ish me shkaku gëto pelshe. Nëse s'dëni me online, nëse s'keni porë ose nëjë sen me blej. Muj mi ju ka uzu qysh. Me shka ku gëtë. Një që Zoj është edhe parkurist me bicikl. Normal. Dhe me thonë me BMX. Me BMX bojna stila ja marra kle. Dhe me thonë kuhen e lirë. Kuhen e lirë stila. E nëse edhe dy të e kërë. Ej, malem BMX-in mu këtë në bëjna i vetë do këtë të bëjnë. Talon pak shesh BMX-in. Pak shesh dus të tërën. Po ajde bo bërë një goditje mu isha mja bo. Kume? Go. Fërgëroti Gjermanisë me ma pru një qëkolodë. Po një mil ka me ta put. Një mil këtë modhe. Një mil ma kejt. E ma opë Gjerman ka me ta put, jo falci. Ja Gjermane ma pru. Ja ma dhe lek. Jështë në aeroport kur të vishë me ma bletë në aeroport. Ja të rëne, kësë mërë. Në me thonë. Një mil për Gjermanisë, kena mi bërë shumë sene këtë vikëtë me dhurot, asë i papadime ka më atë. Hajde se dhe janë një goditje, unë vynë ma shumë të nuk unë vynë. E dhënë nuk kam qatë shumë jetë në kërvesh nejse, hajde me bës... me lahë! Ja! Fajnë njës, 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 fajnë. Që ishë përmene njës? A kina e kërë tonin personal. Apo thu kërë kështë përneme, një të reule? Po. Po. Personal. Personal, kështë vlog, kështë teme, kështë apo thu kështë teme, ne, hëllë.
Po, kë... Qëtore ki? Vejtëve kam. O pejle në? Në atë zivin, që atë nësaj kam fët, a e te? Po, po, a e kështë në trash, së ke qëpar? Aja, është. O loj nësë, më moj me kryvesh me t'ja fut gjë mas mjetë. Tërë dur. O loj në pas e edhe kina mu që hejrat, edhe së më moj me kryqit me qian, edhe kejt ma mje për e nuhë, lëmë për t'ja fut në gjë. A në shuk, për sët, ka që pas këm pos, në shërë këra me qitë një video, se që ka që nga tri heri këm po bajat. Ja, ja bajat, s'ko bajat. Ja, më dhe që të një... Nuk o djem bajat, dhe me thon, i kina hi si repriz, dhe me thon. Bajat nuk o përse dhe këna pos dhe të loshe, i kina pos shumë pa lidhje, pak la këna pos, nuk i në knoz bashkë që dhe pa. Besem një seri e të ka pos defekt, dhe me thon. Se atë e shenë i ka njerë, dhe me pos se dikush minën se ka lagë në luj, a i vizit të më këshu kamerën, nëse kollak... Nëse kolla kamera, dhe me thonë, nëse kolla glujnë, nëse pësëm dikush të lakë se kolla glujnë, dhe me thonë glujnë blokuat e kamera jam u mesë, për mu për më blokuat edhe kamera, për edhe glujnë. Po. Djemë kështë që e nësa gina i përshëndetje në i sen. E përshëndes në shoshtë për i Gjermani. Po, ato, që ka pos emrin, kje, bja harej, për di me ha. E, jo, përshëndetje s'kam kujmi a bo Elionit. Elionit, dëste, të t'i këshim komentet. Ty t'a bëjni përshëndetje se dhe nesër të shëtë e fusha, po? Po, edhe nesër t'olëm të fusha, dhe me thonë, onë dhe t'ja bëjmë një përshëndetje, fesnikët t'ja bëjmë një përshëndetje, dhe me thonë, po, onë dhe t'ku ishis tem, trap, muzik, remix, përshëndetje nga zemra. Trap Music Remix, një përshëndetje. Elion Ljumit, një përshëndetje. Elionit, e përshëndesëm nga zemra. Dusti të matë miret, e nisit. Pa shkru që të përshëndesëm. Po, e nisit në përshëndesëm. Shukën të nësot t'i fu që t'ash me neve. Dusti të në edho një përshëndes nga zemra. Nëse ju ka pëlqy në fund, mos harani me poshtore, subscribe, like, komente. Nëse ju ka pëlqy, edhe ndoshe me mëgzu edhe mu, edhe nisen, me po subscribe bashkëm për nejse, nëse zdeni, shnesh. He, jo të? Fal. A i filo një kujtë ta, maj? Nga, vish një minë, që ta, si vish pak të qesë edhe një live stream shpejt, vish pak. Pa, një salin. Ku ashtë? Hajde shpejt, ku jam, që e stadi ta me dollunin, ta që me zonë këtë bjena. Hajde, të hotër të bodhet, se deshtë me nol, për nej sa hotër të bodhet se më thire që ta është ma bune. Hotër tam dhe me thonë banone, ma se e ko qef kë shu kjo në bodhet, o fatë bak në banone. I ham banone... I barë, i kam duhet. Badë mërina, da më hoë shumë bakë banone, badë për otë e tanë, për otë e të shukë e tanë, për thamë edhe njerë, thuj, da më hoë banone,